Por çka ka luftuar Skënderbeu? Na duhet me pa fillimisht Skënderbeun, nëse dojmë ushqirua pak edhe me pa një figurë reale historike, lyhë me pa në kontekstin ma universal. Çka shohim na shqiptarët, na shohim prej poshtë. Kur e shoh prej poshtë, është një gjigant. Kur e shoh prej lart, është një lojtar në atë në atë situatë të kohës ku ka pas shumë të tillë. Prandaj në synd e një historianit ftohtë ndërkombëtar, është një lojtar karrierë i zakonshëm e jashtëzakonshëm, padyshim me shumë merita, nga synd tonë është një gjigant që ka bën nom, por e vërteta është që ajo që po thotë ndërkombëtar. Në 1439 kemi një koncil të Firencës, kohën kur turqit veç kanë përparuar më të madhe në Ballkan. Prandëria Osmane ka qenë pasojse padrone e pjesës më të mirë të Ballkanit. Dhe në atë vit, 1439, në koncil të Firencës, shpallët bashkimi i kishave. Kisha e Romës me kishën e Konstantinopolis, dy qendrat krishterizmit, ortodok dhe katolik. Përveç këtij bashkimi të kishave, për mu bo bashkë edhe një krishterizmi, që ka qenë para datës 1054, kur ndahet ko, ka që mu bo bashkë me i bo balë Osmanëve, organizua edhe një kryqëzat, ose projektua një kryqëzat. O shpalli hapon projekti i kryqëzatës që i debon përfundimisht musliman nga Ballkani, turqit. Skënderbeu rikthehet vetëm kuadër këtij plani. Dokumentat e fundit botume na sugjerojnë me besue që Skënderbeu ka majt relacione të fsheta me Vatikanin, me Venedikun, pas këtij koncili. Në Perandorinë Bizantine, këto shumë rëndësime theksue, kanë ekzistuar tri traditat e ortodoksisë: slavoniste, greke edhe georgiane. Zona e Dibrës për karrierën kastriot ka qenë familje në ndikimin e ortodoksisë slavoniste, po kjo si bjen slav, si jesh, kanë qenë disa arbror që kanë qenë me fej ortodokse ku ka influencue traditë slavoniste, po shtak të reliefit, kur gjëma shumë. Pra ndaj këtu kryrë këtë kuptimi që edhe Vojsava është slave, realiteti është tjetër, Vojsava ose identiteti i saj nuk dijet. Edhe pretendimi që ka qenë shqiptare, epologut, edhe pretendimi që kanë qenë serbe e Brankovicve, ma shumë se e bazumë në fakte historike, është dëshirë e të dyja nacionalizmave. E rëndësishmo, linja atërore së nërbejot, jo pëse unë një patriarkal, mos këtë kuptomi, po aty muim nga me ditë sakt. Pra, është një familja thelësish arbrore, baba i ti, Gjon Kastrioti, po ashtu dokumentohet që është vetë arber, ma dje dhe vetë manastiri i në Landarit, malin Atos në Greqini, manastir serb, me cilin ka pas një relacion Gjon Kastrioti, ja falë dy fshatna, Radostushën e Tërbëshinën, fshatna në Dibër, të Dibër në Soqme, kur ja këthen dhuratën me dhuratë manastiri i Landarit, ja jep një farë kullë, një farë pirku aty, edhe e emertojnë ose e quajnë pirk, albanski pirk, kulla e Albanit, kulla Arbrit. Kjo i heq dilemat për përkatësin, që shë kam pa vetë slavë Skënderbeun. Tani, Skënderbeu si i ri, ka një mit, fillim bja njësën të shme mitet, mi që mund të pak, aj në libra ton, në gjerimin ton universitar, thot që o marë si peng në moshën 9 vjeqare. Realiteti është tjetër. Këtu, këtë informacion në ebë veç Barleti. Të tjera dokumenta thonë ndryshe, në sugjeren me besu ndryshe. Pse bon Barleti këto? A i thotë kështon tekstualisht, për e citoj, u morë peng në oborin e Sultan Muratit II në moshën 9 vjeqare. Tani qeshja lind, e lind një problem. Nëse e marim të mirqen, e që është i sakt viti i lindjes ti, 1405, 9 vjeqare i bjen 1414. Është një kohë kur s'ka qenë e para sultan Hiqë Murati i dytë, ka qenë Mehmeti i parë, një vitë sa ka në pushtet, edhe dyta 1414, pas një luftë civile nga 1403-1403, që ka qenë brenda përëndërisë Osmane, përëndërisë Osmane nuk ka pas fuqi rekrutimit njerëzve, për mes të saj takso të dëfshirmejës. Kështu që Barleti na e huqë datën, a sultanin të ashtrojt pytja. Unë e menoj që asnionën, a e ullë qëllimisht moshën. Barleti e ka ditë që Skënderbeu ka shku më i naltë. Po pse e bën këtë Barleti? Barleti ka qenë prift katolik edhe humanist venecian. Tash, sa i ri pëtë mundësia ati, gjithmonë veprën e ti e përshkruan një farë filokrishterizmi, sepse